International Business College Mitrovica mundson zhvillimin shkallëcieve tuaja krahas nevojave të tregut të punës. Diplomat e lëshuar nga International Business College Mitrovica dhe Akademia Arsimit të Lartë Profesional Lili Bell nga Danimarka njihen ndërkombëtarisht. I tërë procesi mësimor në International Business College Mitrovica zhvillohet në gjuhën angleze nga personeli akademik i kualifikuar ndërkombëtarisht. International Business College Mitrovica ka në dispozicion një fond bursash për studentët e dalluar. International Business College Mitrovica, nga teoria në praktikë.